Hej, qëto kisha do shumë unë me fitu, bre. A bën, bre, me lujtë edhe unë? Prishtina, ti ke të lutem? Jo, s'bën, okej. Hajde. Fatjona? Fiona. Fiona, Hajde, duhen ju Fiona. që atje, lajmëroni atje, merri biletat edhe hajdeni këtu. Faleminderit, pastaj, Fiona, okej? Tani hajde të na pak. A Hajde, pe hajde. presim Fionën, nuk pe ja nisëm me Prishtina. Cilla Hajde, Fiona, Fiona, ti ma ajo? shpejt. Hajde, Fiona, hajde një sekund se ka pak të lovita kryna shpejt. Hajde, hajde, se shumë bukur po O valla, s'ti jap Hajde, hajde, biletat, Fiona, haj pa Fiona. orë këtu. Hajde, Hajde veç një Fiona, sekund. 2 minuta. Sa e bukur. Hajde, more. më Fiona. Foto këto. Përshëndetje. Po keshim familja që s'dishti kjo që Ej, ka e, po qenë. ju po keni qef me kanë të Fiona, po ja që s'jeni. Fiona, ki kështu ka shumë fat sa lun kësi loja fati? A është era e parë? Prej nga vjen? Okej, Fiona, prej nga vjen? Prej, Acete të thonë. A të pëlqen Azeti shumë? Po, Okej, më sa ngushtoj ma shumë qytet çikën. jeton? Në Prishtinë, në Prizren, Drenas. në Drenas, E, bravo. pas na kojshike. Sa keni me rajt këto? S'di, S'di, se keni edhe caktu dy, shumë tre mirë. javë. Po. Cilin ku jetoni jashtë Kosovës? Në Gjermani. Gjermani? Okej. 17 Tage keni me nejta? 17 Tage, po. 17 Tage, so 17 ditë. Okej, Ungefähr. ungefähr. E, Fionën më sta ngushtojna më shumë Jo, se jo, u jo, jo. sikletova për Fionën, unë. Fiona, Për ndryshe knaqe sot shumë të bukur po Azeti, dokesh për koncert edhe ku ke atje. bo gati, knaqo. Mos harro, Fion, me bo kanalit tag edhe Expo Diasporën. A ke lujt edhe të etiketat? A veç te koncerti? Veç te koncerti, hajde. Ta kishe Çto kisha nxjerr lujt biletët. unë, bre? Wow. Melodi Humolli, ai çfarë emri të bukur. Melodi. Ama telefonin. Prit t'ja kthej shikuesve. Melodi, nëse je tu na po prit se po të thirri, maje telefonin A dorë. je ti Melodia? A je ti Melodia? A mi pse moj Hajde, hajde mos më këtu? harxhoj impulsat. Hajde, Melodi. O, s'ka të lutna, ki fitu bilet Prishtina tiket Melodi, lutna. veç kallza kupja që të hartës gishtin. Ulu, ulu, keshtu i thonë Ulu. pa no. Hajde qëtu në mes. Përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Prej nga je, Melodi? Jetoj në Prishtinë. Jeton në Prishtinë. Nice. Ku a ki familjar dikun jashtë Kosovës? Jo, e këtu jam. Ku po do me shku me Prishtina tiket? Alo, nuk e di dhe më thonë se as që kum di që. Qërë, në të rekomandoj pak ma qanej, Prishtina tiketi ka vajzat super punëtore. Ato të rekomandojnë një destinacion të bukur, edhe shkon e shijon një vend të Evropës, ka gati 30 destinacione ku mundesh me shku. Bash mirë, ja bani një trip. Faleminderit Po. shumë. E, Shkon dash faleminderit. edhe te Dua Lipa, si motra Dua Lipës po do këtë. Shumë ma bojnë, Po dhe. se di pse. Për ndryshe. Faleminderit shumë, Atje Melodi. mundesh me shku me tërhek çmimin, për ndryshe kënaqu kudo që shkon, po mos harro me na bë tag, Kanal 10 edhe Expo Diasporën. Që Ciao. të i ki listat, E veç që t'ja shteteve. gishtin. Faleminderit. Ciao, Ciao, Melodi, Melodi. çfarë emri të bukur. Që shiki emrin, aty e shkruaj. Hajde. Troj, ja. I kam të mijat, po thot fibula. Qash po qysh po shkruan? Guzman. Jo, Gazmen. Po, jo, ua.